Kur kanë mbetur më pak se 10 ditë nga fillimi I vitit të ri mësimor, situata paraqitet kaotike, si për prindërit edhe nxënësit, ashtu edhe për mësuesit. Në Durrës, numri I institucioneve arsimore që do të rindërtohen është 19, referuar të dhënave të Ministrisë së Rindërtimit, ndërsa në rikonstruksion 8, në total 27. Ky fakt ndikon në riorganizimin e procesit mësimor, pasi mungesa godinave funksionale në bashkinë Durrës, pas tërmetit të 26 nëntor 2019, është e theksuar. Për këtë arsye, në të njëjtën ndërtesë do të zhvillohet mësimi për nxënës të shkollave të ndryshme. Adrianeti kërkoi drejtuese së zyrës arsimore Durrës, Jonida Matohiti, një intervistë në lidhje me mënyrën se si do të organizohet procesi mësimor, por nuk ka marrë asnjë përgjigje. Po kështu, televizioni Adrianet ka kontaktuar me disa drejtues shkollash nëndjeçare dhe të mesme, të cilët kanë shpjeguar se mbeten në pritje të urdhrit të kreut të zyrës vendore arsimore Durrës për të folur përballë kameras. Kur kanë mbetur më pak se 10 ditë nga nisja e vitit të ri mësimor, situata paraqitet kaotike, duke bërë që prindrit, nxënësit, por edhe vetë mësuesit të jenë të paqartë se si do të funksionojë ky proces.